Me shumë knajtësi ju njoftojmë sot për ditën botërore të parandalimit të vedrosjes, se kemi përfunduar peticionin për projekt ligjin për parandalimin e vedrosjes me 13.369 nënshkrime nga qytetarët dhe qytetarët e Republikës së Kosovës. Kjo shënon një arritje të jashtëzakonshme në trajtimin e vedrosjes në Kosovë, duke filluar për herë të parë procesin e hartimit të politikave të cilat preokupim kryesor e kanë reduktimin e vedrosjeve nëpërmjet trajtimit të dinitetshëm të bashkëqytetarëve tonë. Ju rikujtojmë se nëpërmjet këtij peticioni ne kërkojmë një ligj që rregullon shërbimet klinike për parandalim të vedrosjes, integrimin e parandalimit të vedrosjes në objektiva institucionale, mekanizma për ngritje të profesionalizmit dhe kujdesit të mediave ndaj rasteve të raportimit të vedrosjes, shërbime dhe mbështetje sociale e jo klinike, mekanizma për reduktimin e qasjes në mjete vetlënduese, programe specifike për komunitete jo shumicë, edhe mekanizma për mbledhjen e të dhënave të vedrosjes. Duhet të falenderojmë për përkushtimin e tyre partnerët tonë, pa të cilët ne nuk do të kishim kapacitetet që të realizonim këtë peticion. Falenderojmë vullnetarët edhe vullnetarët që kanë besuar në këtë kauzë dhe kanë ofruar kohën dhe angazhimin e tyre. Por mbi të gjitha, i falenderojmë të gjithë qytetarët dhe qytetarët që janë bashku kësaj iniciative. Ky mobilizim është dëshmi se së bashku ne mund të krijojmë shpresë për ata të cilët sot kanë mendime për vedrosje. Jo një shpresë metaforike që është mbajtur në ajër, por një shpresë materiale, e ndërtuar mbi themelet e mbështetjes kolektive ndaj njëri tjetrit me solidaritet dhe me punë. Tash, ne peticionin e kemi dorëzu, por fatkeqësisht nuk kemi prit nga kryetari i Kuvendit Zotrikon Jufsa, apo nga dikush prej kabinetit të tij, qysh parashihet me rregullore. Kjo për neve me fillim e ka zënë një qasje jo serioze, por që ne shpresojmë se nuk është përfaqësuese për procesin e plot. Tash jemi në pritje për hapat e radhës, të cilët do t'i monitorojmë në vazhdimsi deri në pikën kur hartohet ligji për parandalim të vedrosjes. Me kaq po e përmbyllim këtë fjalë. Ju falenderoj për vëmendjen e juaj dhe shpresoj se në njoftimet e radhës do të kemi mundësinë të festojmë së bashku. Që nuk është çka mekanizma për një monitorim. Pritëm të regjistrojmë me dorë, nuk është kjo digjitale, çdo herë kur më pyesin për një avancë listë që mund të kanë ndrymë se shkak të gabimeve që në ndodh janë edhe domethënë se nuk janë gjithmonë saktë. Gjithashtu në mënyra se çuçi regjistrojnë statistika policia nuk është çaj dinamë, fort edhe rrimisht nuk kanë pasur rrasë që kanë kuçi personat që kanë vdekur për shkak të overdozës nuk janë regjistruar si vedrosje, sepse çelimi nuk është vedrosje. Kështu që edhe pse policia thotë se për shkak të vetë ka pas ditën e kalimit ka pas tepër katror vedrosje, na prapë nuk është çelimi konsiderat të përsushme, në mënyrë se shifrat janë më pak se çfarë. Edhe për çfarë arsye edhe nëna prej pikave në peticion ka qenë edhe pjesa jonë që me pas mekanizma për që shme monitoru numrat e vedrosjeve, edhe që shme kriju dhe më thonë një rjet të informimit për që ata që kanë në marë në stimit.